Një ndër gjërat tepër të veçantë në Karaburun është ai i anglezit ose siç i thon banorët e fshatit Dukat, gjiri i inglezit, që dikur njihej si gjiri i Gjon Gjilekës. I vetmi mjet për të shkuar në këtë zonë është skafi. Këtë gjë e bën të bukur jo vetëm pozicioni, por edhe shpella e anglezit. Pakush e di që emri i gjirit u vendos nga banorët e zonës së Dukatit, për shkak se vendi u përdor nga majori britanik Anthony Quayle për të sjellë armë dhe ndihmë për luftëtarët shqiptar gjatë luftës së dytë botërore. Teksa futesh brenda në shpellë, e cila ndodhet në një terren të vështirë, mrekullohesh nga bukuria natyrore e stalagmiteve dhe stalaktiteve miliona vjeçare, por edhe surprizohesh nga gjurmët historike që gjenden aty, armë luftarake të periudhës 1943-1944. Grupi i Top Channel është i pari që hyn në këtë shpellë për të eksploruar bukurinë dhe historinë e rrallë të saj. Kjo shpellë dhe ky gji, bukuria dhe gjurmët historike që gjenden aty, vërtetojnë mjaft qartë se njeriu s'ka arritur dot të depërtoj dhe të pluhuros ose shkatëroj bukurinë dhe historikun e saj. Hyrja është shumë e veçantë dhe e vogël, e gjithë si përfaqe e kësaj shpellë është e mbushur me stalaktite dhe stalagmite, por ende duken qartë edhe gjurmët e luftës së dytë botërore, nga shtratet e mitralozve dhe armë të tjera. Është një nga shpellat të cilën e mundojmë ta mbajmë të mbyllur në kuptimin që mos ketë fluks të madh turistik, sepse edhe për vetë arsyen sjellja shumë turistëve në tilla ambiente është shumë delikate. Për arsyen e vetë pasurive që ka kjo shpellë, duke nisur nga stalagmitë dhe stalaktitet, të cilat janë edhe shumë të brishta, mundemi ta promovojmë si një nga vlerat e Karaburunit, por mundemi ta mbajmë të mbyllur njëkohësisht për fluksin depruar. Më tepër ta lëmë të lejuar për ata grupe kërkuesish, shkencëtarësh apo dhe historianësh. Shpellat e Karaburunit janë karakteristikë Karaburun, por kjo është ajo që është nga më të mirë mbajtura. Kjo shpellë duhet të konsiderohet si monument, e për të patur bukurinë dhe historikun e saj sa më gjatë, duhet që të lejohen për eksplorim vetëm guidat profesionale.